E dini pse zgjodha Birra Tirana? S'kam shumë kohë, po do t'ju rregoj shkurt. Investova çdo gjë në këtë lokal. Punoja gjithë ditën dhe asgjë nuk keste. Nuk i kisha kushtuar rëndësi birrës, derisa i thrita mendjes dhe zgjodha partnerin e duhur. Aty mësova se birra është diçka e rëndësishme dhe nuk mund ta prodhoj çdo kush. Duhet eksperiencë, identitet, cilësi. Për profesionistët, diferenca qëndron detaje. Më mësuan si ta mbushë ta shërbej me shkumën e duhur. Dhe ja, tani puna e cën mirë, shumë më mirë. Po ju them një sekret, kër birra është Tirana, nuk mjafton një, por 2, 3, 4 dhe gjithë jemi të knaqur. Dhe unë i lumtur. Dhe kër unë jam i lumtur, tjetra në ofron shpia. Ska më sekrete. Para se të zgjidhni, sigurohu që të jetë birra Tirana. Për ata që din të pinë.